Ende nuk dihet se kur pritet të sillen 300 të burgosurit danez të cilët do të vinë në Kosovë, respektivisht në burgun e Gjilanit për të vuajtur dënimin. Derisa të vendosë data e saktë ardhjes së tyre, renovimi kësaj qendre është pothuajse gati. TVN ka dërguar pyetje në Ministrinë e Drejtësisë për detajet e kësaj marrëveshje dhe kur pritet të vinë të burgosurit danez në Kosovë, por nuk ka marrë përgjigje. Por siguri në burgje para disa ditëve foli e para e drejtësisë Albulena Haxhiu. Ajo pretendoi që Serbia po organizon arratisjen e të burgosurve nga Kosova dhe kërkoi hetim ndërkombëtar. Megjithatë, për të burgosurit e Danimarkës duket që do të ketë siguri të lartë. Këtë e thot ish drejtori i burgjeve Sokol Zogaj. Ai thot se duke qenë se menaxhimi do të bëhet nga danezët, ata e marrin përsipur edhe aspektin e sigurisë. Por na duhet me pa që shpunohet, ata janë ma para si na, edhe për punëtor tonë ka me qenë një plus i madhë. Zogaj është shprehur optimist për marveshën e burgjeve që nënshkroi Kosova me Danimarkën. Ata kanë premtu 240 milion si bugjet, ne kanë mendu që në gjitha burgjët të Kosovës të hapin fabrika, të hapin vene të punës. Por si pas Fatmire Halitit nga Qendra Kosovare për rehabilitimin për të mbjetuarit e torturës, implementimi kësaj marveshje në praktik do të hasë në vështërsi. Ne si institucione dhe si vend nuk kemi të gatshëm mendoj për me zbatu një marveshje të tillë, pasi që kemi 200 burgosur që aktualisht janë të vendosur në qendrën e paraburgimit në Gjilan dhe do të zhvendosur në qendra tjera. Kjo zhvendosje e tyre në rrethonat aktuale, po mendoj që ka me paraqit mbi popullim në qendrat sidomos të paraburgimit. Haliti ka theksuar faktin se brenda burgut do të ketë standarde të dyfeshta. Danimarka do t'i ketë standarde veta si pas infrastrukturës ligjore dhe tjetesis që janë në Danimark, nërsa ne si vend nuk i kemi ato standarde dhe sigurisht që para të burgosërve jemi me dy standarde. Pra, për ata që vinë nga Danimarka dhe që menaxhohet burgu nga Danimarka do të ketë standarde të nivelit shumë atë lartë për derisa për standarde të burgosërve tonë ende do të punë. Më 23 maj, Kuvendi i Kosovës e ka ratifikuar marveshjen për t'ia lëshuar me qëra Danimarkës një burg në Gjilan, në të cilin pritet i kryej ndënimet rreth 300 të burgosur danez.